E dile e pare çdo muaj është përcaktuar si dita pa makina. Në vijim të kësaj nisme, nga ora 9 të mëngjesit, nuk është lejuar qarkullimi dhe parkimi i automjeteve në segmentet kryesore rrugore brenda qytetit, duke krijuar trafik dhe radhë të gjatë automjetesh përgjatë paraditës. Konkretisht kanë qenë të bllokuara Bulevardi Dyra, rruga Grigor Dursaku, rruga Aleksandr Goga, duke filluar nga mauzoleumi i dëshmorëve, sheshi Liria, Bulevardi Epidam, deri te Tora Veneciane, nga ora 9 deri në orën 13 të kësaj të diele. Të pranishëm në teren, për të monitoruar zbatimin e kësaj nisme, kanë qenë efektivet e policisë bashkiake Durrës.